Quelli tu per quelli che mi era messa R radio nel Game Coast TV un e mezzo jom këtu me Lisin, me Gogen edhe me Arbin, ja të lutë gëto e kena background edhe dikon, lej bro kusho background? Bepo, fol mëre Bepo Bepo është, nuk e ka gëtoan asune se kom gëtoan mon PC edhe një 2-3 dit prete, po jom të lutë qëtu qëre? Qka? Mo? Pse e mytë të vetën? Arbër, halo e kisha të kera. Po, halo ti bona milionat une, une paksus që to jo. E, këshëre, a pëdoni me boni sand? Një njeri që më ka ngutës, një njeri që më ka ngutës, të në kohë më ka ngutës, më ka lona rahat me shku në shkollë, e ta shkojmë të jambushim shpinë me bosa. Hadi, në borës, hade. Që në më vesh atë? Ka, veç shkojmë të jazhujmë pak me bosa të borës si njerit, profesorit, që më ka qitë gjatë prej orëve. T'ja fuz. Ej, gjunë pak me borë se mu kalë zënë tërna. Qeqtash, qeqtash. Veç shkojmë të banesa tina. Qeqtu e kua? Merë arbër me vete se mu kalë. A dhe mërë më shele gojnë. Qeku e kua banese, ne. Dalu, oh! Dalu, hade. Merë një bosa qëtu. Oh! Ka dalë arbër. Ka dalë, merë një bosa qëtu. Qe? Që ko është pia që tina, që kjo është? Mbushja ni, mbushja ni. Që është të qaj, mbushja ni. Merë bosa. So kam i merë bosat mëre? Qa ashtu, merë ni, merë ni. Po, merë ni, merë ni. Oh, mamu! Mama e se mi dek njerit para shpis. Mama e? Ku, mbushja ni, mbushja ni. Qërë, kush për nga gjunë mëre? Hate me bosa, arbër! Meri bosat, ma, ma, ma! Ma, ma, hec me bosa! Ete! Ani që e prit, prit! Ete! Erdhen profesorit mja bu shpim! Ete! O, më kapi, pasha zotin! Që prit një, hajtë se... Prit një! Që, ete! Ta është delë profe... O, jo, harova, prit një... O, që ma kishke... Shrej, shrej... A u tuar të gaga mre? Po, me një sërgjën... E kom një ide... O, prit marë por... A që e nga dhërata... Rakit... A du më ta fut një plume, ja, ha? Prit që pa prit... A te gjurë me bosa e... Gjyëm ti mu njëre dhe unë ty njëre. Pja tyt. Që ta shumë ty njëre. Që e orbin e gjyë. O, e shkeli njëri me motor. Deshta me gjyë tatë njëri. O! Ej, kushtë që kime insurgent? Gaga. Gaga me insurgent. Prit njëre. Adet t'ja prishim blindin. E të shkojmë dveshëm si bombardimra e. A ko? A bon? Hade një në kere. Hade të goge, ose hade ton me kere. Qërë kjo? Qërë kjo vrasësi? Kuku? Mirë ja pune. Hade, jeni së të në kere. Po së pëllene jasë me një kere tash. O mo! Hade ej. Hade më bollo shej. Hade bollo, hade merëm dikush. O. Taj nananananaj, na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 n
Për ta lëshoj këto, njëre jom shkojnë në dreshme. Pa darë, bre! Këtu më shkerë policia. Qa? Këtë më në kjerë mo. A qëto me shku më vesh, mirë. Qa në një dika më vesh, ej? Këtu s'kena pare. O! Qëto shkojnë, qëto? Hajtë se po vim basune. Mu ka prish të një zeqi.
Qysh për shet këtona e... Gjuj, gjuj, bon sa të borë s'pe kësaj. Gjuni, gjuni, festoni. Na, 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 na. Unë du mu kon... Qysh mërë për... Babadimri i... Qysh mërë për mo, ej! Mo zgjuti, mërë? Gjuj, gjuj, mo! Babadimri i kaltër du mu bone. Kush doll? Ti bu elf. A dhe burë, pe hupi policin dhe kush po gjun. Kjo arbe gjujke, asi flares. Jo bre, qëar, jo bre. O, në ofru. E kishu i kis, më saraj. E, ka do një mëna ty? Po, ikme dhe gajtve. A, pe policis, a ka këtu mu vesh? Po, a mu zbëse që ka mu vesh të me babadimna. Po, du mu vesh diqka kush vla. Po, diqka ka ardh. O! Qëra kjo njeri, s'mundet pa vrahe, ha? Qa po dajnë? Ama ke pru kokainën. E që në mos pa të pru kokainën. Kësi ne? Aj, Gako që e ka do në mështime bo prerë, jo në qëtu në video, amon burë. Luni mirë. Kalli. Qa, qa, mosu të bënë rëvaz? Mosu të bënë rëvaz? E mërë pjedhut. Shkojmë tash. A, da edhe shkojnë atash, prejet qëto, që t'jit. Kush ma, kush ma ka, ma. Kush ma ka prish tenis e qin e? Piko, posë, më plosë, prish. E, po thot se mshele, mshele, ka për mytë e që të punëtore, qele! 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 Ka dole, qele. Ma, i, e mytë e blaskitja, kopi, ma, policia, e s'luftoj me policë. Bof! E s'luftoj me polic. Merja mërë paret, që unë i marë. E kina placi, dham shelja, shkojmë tjetër ka. Qyri qa rapet. Molli mërë! Kejt zinxhir ka shku kjo pun. E, ajde po shkojnë. E, mirë tash, mësuvroni tash. Se më ka qitë 20.000 metra lërë. A da edhe po shkojna, o jo që aty, s'ka mu vesh, ajti i tërkun. Pre. Ej, që tu jom? Ku je? Vjetë në ka i kjer, ej. A mi në fjellave, i bardë, si bora. Gago, ku je? Që tu, ej? Këtë e më bas? Që ku jom? Pja marrë që ti në motorin, isha anë nuk më shë policia. Kuku! Ton këta police! Titit! Ajde, mora, jak një polet... Alala! O, të njek policia! Shtyjem pa Gago, prit! Prit, dajmë për para të na shtyjem! Shtyjem, mora? Shtyjem sot të njek... Policia, ta me e majmë policinë, e ca ty. Po, s'po mu i mi ik policve! Me skuterim të ik! A gjo me lic? A gjo po vrejz? Kush jef ka sërë që është dhe? Ja, pe kini uftofta jo. Kush ty ti policia mu? Mytën. Mytën da pëllis. Santa Customs, pa pare të ukan. Ku jën? Gago, ku përshkojmë? Ama që të kjero hajnë. Që profesirë? Ama që t'kjerë. Aaa, qërër. Parking. Mirë. E donë? A jenë bëtë e zvillë? Ja, jam UFC. Aaa, tu ushtru muskën. Prit ka dalë e këqyri njera që jeni t'u vesh ju. Vesh një qështu si one. Pse si ti? Po qështu t'vesh me njejt. A pet njejt. Tajn. Kush u kjo posht? Gago! Që e ka li posht? Që e ka li posht? Kuku! Jo, ha? Njejt! Ose ajt ke njejt, veç. E pse mërë vlo? Posht? Qysh me posht? Qështu me nejve është? Qërë Gago nejt? Apo shet di qka? Posht mërë në toko të une? Qërë gjini vesh, aja? Ku e një? Që të thome ku keni një? Kueni ju më bëmarë kësi? Fesi. Ha, që?
Ave, oh. Festive. Tan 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 tan. Pak e kom të shtrym që të Santa. Bad Santa. U ik me insurgent e. Mshelja ka ko që të ta mysim. Mo. Mshelja të pisit. Snala mu vesh. Ja, rrët, si prit që tu. Prit që tu me. Qëre, ta shë kam mshel që to. Pum, në unë një. O mo. Qëre të guaj në. Qëre. Sëka. Tëm të bosa i pas në more. Këllisi i ka fojt. Në për zonën për dëgojës. Dëgojës. Ku? A i sta shu bojën e i se ma... Jo mytë. Hoppa! Lale, lale! Hoppa! Hoppa! O! Ka kosite! Kako si te? Mos vrani më burr. E ka ga ga ga, çe tu bosh tu gago? Sekondë. Pa ndoj mshelën dugon puna lisit te. A de çel ma derën e? Çel ma derën. Mos vrani moj. Hey. Sem tu dash me bo plaçkitje këtu. Ma bre? A policia? A shkojnë ata i venja, din që është taj mali, ma i mal, edhe që është një si satelit. Qa me marrë aty, me marrë valja? Dy qoshat, le njën. Njën në ato njën këtanë, atë gjumi me bërë dhe po bjenë. Jo vetë ashtë gjumë që të vëshë. Mosovrani dhe vetë po më shkelë tash. O, tu ikë për policis kesh. Qalohem të mje. Kry gago. Shkojnë atje në plajsh qitë një maskat. Hadet një me, pasat Hamza me shku në plajsh me qitë maskat. Habe. Hadet. Po dhe, po që kjo gago e s'tu mytë nëhen. Po ti pse për mytë njerin burë, mos të mytë njerin. Po kjo më ka mytë 4 herë, në vështë 3 herë. Ani tash, mos të mytë njerës po shkojnë plajsh. E, a jeni për mu loa, që su loa kur kush minus 20 është po loa në. Ndeti. Era feti. O, e mora policin me veti. O, më burë. Unë u nisa e. Apo shko një edhe ju që ty më plash? Mu më duhet me shku që tash. Ma. Ani, ani batë. Na e na qëtu në për plash edhe po të nga me qitë. Ma më në atë e më shku. Ma ke hongër. A kina e sena? Apo Ka të më avon me shbërda të rrët. Hajde në dhjim avon. Hajde, kini. A jeni orë qëtu? Prejt, a pak, prejt. Santa Claus? Festive hatë. Oooo! Ti ni-ni-ni-ni! Ni-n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 i
Mask, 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 svaki god job. Ove, mask. Čekaj, ovo je Mira. Ni. Koji učiš to? Unijem te maska, ti si to. Lisa, podpelčen, še maska, podpelčen. Čur mi brinat. Që është lisë që shumë ishë? Antisha? Qfar brina? Se le dashit ma mirë. Ja. Maskën të babadimrit. Babadimrit? Babadimrit. Latina Mrs. Glass. A që ku ki maskë? Që ku janë? Ti ti ka pe? Po ti ka aja të babadimrit, këtë orë ti ka. Ku e ki tash? Valentine's? Që shë? Kuj, a jiti te maska? Festive, qe, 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 qe. Ha, qe. Qe.
po. Gjeta. Čako? Ja, ja. A po boš ti snowman, bonu snowman. Pingvin bonu. Pingvin? Bonu, bonu. Get gingerbread. Utač. Čao bo, ama, gdje ste šiš? Pa mos man kuci aronin. They call me the gingerbread man. Turive. Mo, mo. O, fale. O, bro, pritak širi mor, bi čao kada me bo. Hajde. Odnes. Hajde, rima, rima, nisim. E, hec, moram plaž da nam ulja. E, mos oakul krejt, pram da oakul. Ode bo bura mer maske na den plaž, ama ti suji čak i veš? Čak i čit? Čak i veš. Čak i veš. Če, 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 orbi, če, orbi, ja. Uiii, ško je te? O, minus ni zetu inuj, a di če orbi, ja? Uom prej, te me... Če samire, uj, samire, če? Me tknoć uje, če sa pač. Qërën i kjerë nujë, e gjithëm kjerën e orbit të nujë. Të përështë. Istëre. Ku, hini, hini i lajën i pak. A di njështë është fermën, pak. 99% se kam... I dëna nimi, nimi lajka për qëtë video, nimi. Jo veç për qëtë video, nimi lajka për Hamzen e për... Dimi. Nimi mërë 2200. A di gjeni më dëborë, gjeni më dëborë. A dhe që, do me vapa masken hadhe kështë. Nuntë meri, me cë nuntë. Ej. Pse të kanë rritë verë që ka shumë. Prit pishtuj të fos bas në ftyrë, a muj me të bodi qka, prit. Kur gjo s'boni, ej. Mos mërni kur gjo tjetër, kur thëm janis me bosa pjanisim. Hadhe. Merë bosa, merë bosa, nuntë meri, nuntë. Qo është i kje dhe ljerë. Nuntë, një vjetë. Se vlejte. Pritni, pritni, ej. Pritni. A je gati orë për edhe t'ilis. A je muren po, merni me first person veç ej, me first person. A je një first person. Hadë lisin orë për njëre, orë për, hadë lisin ta kapim. Hadë lisin, hadë. Hadë, hadë. Që që ka ikë, musik, musik. Ajde të lisi. Ma, ma, ma ashtu, ma se e nëziri me dhe na kalashin, veç me bosa. Që që pëse o bloku mërë njeri? Ma e, ma ashtu. Ma mërë se va preve njeri. Që qilc, që qilc, qilc. Qilc e. Edhe fitoj me ti. Edhe fitova, shok po mërë medje, s'u ka pëllqy që ke video, mbësër më bërë share, like, comment, edhe shim video na. Fajnë derit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në e kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në ajonin prej logove. Unë du me pasë sa ju ka pëllqy që kjo video, prekini like, edhe bëni një share. Shim.